Çdo shpirt ka me shiu vdekjen, pasaj tek ne ka për të kthyer. Pa që dhe shpëtimi Zotit Xhelashanuhu, që mi pejgamberin alejhi salatu vë salam e lidhe për të cilën është shpallur vërtet të vdesesh, por edhe ata pasir të vdesim. Mbi familjet e pastër dhe shoket e tifis ne, të cilëve, kur ne pa kenësh më sprov, ose ras vdekjen nga antarët e familjes, thoshin, ne imi të Zotit Xhelashanuhu dhe me siguritet të kthehemi. O Zotë ynë, në mshiran me Kur'an të më dhërëshëm, në abnetet dritë prijes o dhe rafyës o me i mëshish me shiruës. O Zotë ynë, se vapin e kësaj që kërë duha nga Kur'an il kenim, dërgëja dhurat Zotëri Sërojë Alehi Sëlam, familjes e ti, shokëve të ti, të gjithë besimtare besimtareve, të gjallëve të vdekurve, e në veçan ti shpita Habibit për timi dukuar dhe është brenjeve në të fërë. O Zotë ynë, për e varën e ti një bashkë për e bashkëve të gjennetit, e mos e bërë grope i grobeve të gjennetit. O Zotë ynë, për e shpinës ti të gëzuar, me katë për falura, febrat e pranuara, logaritë me logaritë të letë, furnizua nga begati të gjennetit, dhe jepja libin e febrave të mira nga në atjallë, ka me shirku si me shirku si. O Zotë ynë, në dimon të ngallim kunde armiqve tu dhe armiqve tonë, në i shëron të sëmuarit tonë, në i shëron të vdekurit tonë, në i këtëm dëshmore tonë, në i qenë të shdukurit tonë, dhe në e përfundon jetin me iman këtë nga kjo bot me fjallin e fundit. La ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. Subhane Rabbika, Rabbil Aizzat, Jamma Yesirat. Wasalamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi, Rabbil Alamin. Al-Fatiha. Allah'a emanet olun.